Firmosi lirimin e Lulçakës, i njohur si i Forti Beratit, arrestohet drejtori i Burgut të Kosovës, Judmir Shurdhi, dhe vartësi i tij kartelisti i këtij institucioni, Llazar Mino. Pa kaluar 24 orë nga lirimi i Cakës, ministra e drejtësisë Tilda Gjonaj në një komunikim me mediat ka deklaruar se po punohet me policinë për ta rikthyer në burg, pasi është liruar padrejtisht 4 muaj 22 ditë më parë. Në përfundim të këtyre hetimeve, ka rezultuar se shtetasi Lulzim Caka është liruar nga IVP Lushnje 4 muaj 22 ditë përpara shlyerjes së plot të dënimit. Si rezultat i shkeljeve të evidentuara, shërbimi i kontrollit të brendshëm të burgjeve, orët e para të mëngjesit kreu arrestimin flagrant të Judmir Shurdhit me detyrë drejtor IVP Lushnje, si dhe Llazar Minos me detyrë kartelist pranë IVP Lushnje. Ata akuzohen se kanë konsumuar elementë të veprës penale të shpërdorimit të detyrës, si dhe falsifikim të dokumentave. Një konferencë ngjashme ministres Gjonaj është mbajtur edhe më herët ku të tjerë personazhet e botës së krimit kanë lënë qelit me vendime gjykate të cilësuara si skandaloze nga Gjonaj, por ata s'janë rikthyer më në burg. Pak ditë më parë qelin e burgut e la edhe në Hatkulla dikur i njohur si generali pasi shleu vitet e burgut të dhëna nga drejtësia. Por kush është Lulzim Caka? Një iri nga Berati që karrierën kriminale nisi me vjedhje, grabitje, vrasje e plaçkitje, mundi të kthehej në personazhin e botës së krimit. Kur ai ishte 33 vjeç u vunë në akuzë për vrasjet e para dhe deri në vitin 1996 kur ai u përfshi në atentatin ndaj Gani Manushit dhe Ilir Ndregisit. Caka pas arratisjes në Itali ku qëndroi për një vit e gjysëm u prangos në Foxha për t'u sjellë në Shqipëri ku ndërroi mbi 4 burgje derisa u vendos në Kosovë të Lushnjës. Një vit para lirimit për llogaritë të tij, një sasi droge u tentua të futej në qelit të këtij burgu e kamufluar si një sasi mishi, ndërsa pak muaj më pas Caka fitoi lirinë në moshën 57 vjeçare.